Ha, fol. Që si qasi me mua? Ha, fola? E, bo dhe me... Unë, Ha, Kësë s'vje fol. keq që më i mërzitun për atë se sa për ty. Sinqerisht. Për kone? Për Londrimin. Pse? Prit që ta shfullëm. Vesh të Jo, arkë. du me fol për punë, s'du me fol për ta me ty. Ajo punë e jemja, po ti çka ke me thënë? Ha, më burr. Klodi. Ha. A më thash partalloho. Edhe ti Hiq që... më qafe. A e pe ti vetën klip? Ha, mo, qa po përzi? Po Hej, ti- meta si, më falni, si mut. Jo, shy, ma bre, se Ja, ti e din si që aty e kanë të kam... mut. Ata e kanë prek. Si ani po miru doksha, a di sa bukur u doksha kur ma ke bo. Qa po përzi është ti? Qa ki? Qa po... S'jam Toni une. Më di që du të më bo si Toni, po qa me bo? Ej, uaz. Garant thët mami jam që. Babi jam që. Unë shumë e menoj mami babin, ekstrem i menoj. Pse as injorime pa lidhje, pse? A s'kam unë prind që s'du të me i menua, më fal. Ha? A du të me menua dhe unë prind e mi? Po se cili i menon të vetë? Unë i E, po, menoj Çka shumë. menojnë prind e mi të e pa djalin që i vaj stallet me ta? Kush po tallet? Ti. E pse po bëj, A pse, ban me të pyet pse qesh? pse po bën lojna koti? Po lojna koti mëre, Ha, që qëto sanet si shembull, la loj. xhelozinat. Kush xhelozinë? Ti dhe? Që po thu diçka, po unë xhelozoj, unë po xhelozoj. Që janë këto sane, pa lidhje. Tash e thash. Ha? Tash e thash. Ma Po pra, se muna. Xhelozoj. Çka xhelozoj? Xhelozoj. Si ti? O, zot, si ki ti lexoj syt, bre, si Ti ti menon. lexoj. Ti Këtë menon. si ti lexoj. Okej, në rregull. Nëse ti menon ashtu. E pse po bën këtë lojë? A po menon që e ha? Çfarë loje të mëre? Ha? Çfarë loje? A po menon që e ha lojën? Çfarë loje? O, zot, ti s'ke- Lojën e xhelozisë. Po ty çysh loja xhelozisë tash? A ke kryer afërmitet më parë me mua apo me Tonin? Me ty. E atëherë? Çfarë loje tash? Me Tonin s'kam sanë. Unë e që të të garantoj, me jetë, lejti këto sane, se na jena me një lojë, me Tonin. Po s'jam me lojë me ty. Ha? As unë s'jam lojë me ty. Që, a the s'jam lojë me ty? As unë s'jam lojë me ty? Jo, ti Unë e vesh po lun. të kallëzoj Ti që po lun. Qa? Po lun. Qa po pse luj? qesh? Qa po luj, Po pse po fal. qesh? Pa shesh? Qa po luj? Qa po bajnë? O, je çfarë ta shumë dha, o, hiq pozitiv. mos. Besom që je shumë pozitiv dhe më më shtir tha? me kesh. Më tha. Je pozitiv dhe më bën më muni mirë, Po, me pse thallesh kesh më mua, bën je lojtari muni. më i fortë e nek, pse thallesh? Po je i fort, Po s'jam. se nuk po ta thom veç Po hajt. s'jam. Po s'jam. Më një mjamu që je i fort. Prej sonte të fillon zero prap. Kush zero prap? Gjithë shkon në shtëpi. Pse? Çdo prime në zero fillon. Çfarë do me thonë, çdo prime? Sot, ai- Risi e re. Kam ta rrok kadal kadal. Ke ku? Unë menova që po më nominon. Pse me të nominu? Ndosh, alo mre. Po të nguci pak. Ti nguc tepër, kështë problemi. Ta zëjmë Po të nguci, sinqerisht, këshyra. Qa? Hajt. Haj, fol ti, jo. Ti Jo, tha- fol. Ja, ja, filloj ti stanali. Jo, po Femnat përpara, gjithmonë. Nuk kam sa, Po fal. jam gentleman, unë e talon ty. Jo, ti po du me të ngu. Okej. Mu nuk e më pëlqen, mas pari që ke bo lojt dyfisht, me shkurtën ke thonë të gjona, me mu ke thonë gjona tjera. Shpreho. Po, e din ti për që kam fjalën. Për Elionën? Edhe, A qatë shumë do të me mbrojtë Elionën, a? unë e po. Unë e me shkurtën rri e krejt. Po mu më pëlqen po- edhe Eliona, që? Pa një, it's okay nëse të pëlqen, unë Edhe s'm ta ti, edhe ndali ty rrugën. Unë opcion i dytë s'jam për kërkon, as kom rezerv, nuk jam Po me për keni pari. kërkon. Ej, mos bëj lojra me mua. Sëm të bo lojna. No. Sëm të bo, ti që rrinë të full tanë ditën për mu. Tak. Qa ke? Qa ke? Po më kopja mu, se ja kam bo labit atë. Qëta e ke bo, a? Po ma herët. Valla nuk bëj disha, pasha mamin, jo s'po di. Tak. E gjestet e njëjta. Tik, tak. Jo, si kena me gjestet. I ke me tonin gjestet e njëjta. Tonito, Klodinja. Unë thirr Toni. Jo. E ma herët, ku ne thira lëndrimin? Klodi. Hera parë që ka bën për mu. Ku pe din që i ra parë? Po e di. Shkurtën e kum thirë sot Klodi. Po. Nëse, që, unë Hajde, s'rri fal. këtu për mu tall me mu ti. A kupton? Të them sinqerisht. Me ba lojë kështu. Mos fol seriozisht. Po, seriozisht, Aman, po. mos bëj lojë. Çfarë Se loje? nuk jam të të besu. Fol seriozisht. Fol seriozisht. Çfarë lojet më re? Çfarë lojet? Hajde fol. Fola. Qa s'pëlqen? Sjellja jote. Kam ne ofër e gjithçka, okej, kemi maru atë pjesë. Masanej, ti, prej një ditë në ditë, ja ke nisë me thonë fjalë. A kuku për ty, hiq më qafet, O kuku për pret, ty. jo, Jo, no. jo s'du me hangër, Qëra, jam ngam. s'jam mund, më shme se mbrek, lutem. Okej, më falë, s'preki mua. Jo. Se për vrej, mos më prek, unë e kom zanat me prek, s'preki mua. E di kam pa më tonin. Okej. Menoni që doni se pff, Shkoni mirë më bashkë? Nuk kemi jetë në shtatë, me më kallzu me kon shkoj, me kon nuk shkoj. Mendimi jam i lirë me shpreh mendimin tim në këtë shtëpi. Ai që ati që si pëlqen si ty ose si shkurtë, s'është problemi juaj. Ti shumë provokon me fjalë. Unë. Ti shumë Ka provokoj. Poshtran. Poshtran? Po. Që më thonë poshtran? Tul. Ty, unë e tul di ty. Po tul, klo, po ti të tjertë, po, a e pe klipin? A e pe klipin kitë keshën, kishe ma palove. Po ti le, Po e kanë po no, Klodi, se që ato sa ne dalin. Po ti din shumë mirë që është Mirë që s'kanë dalë tjerat, ku ma ki bo bajat. S'ma ki bo bajat, po menojnë atë mënyrën, i ki do sene që. E ti si ke? Jo, unë nuk i kam. Nuk i kam. Pa ma bo, kur s'ta bëj. E ki pa gjithë të janë nisi pare. Kur nuk janë nisi e para. Se unë nuk jam ngacmuse. Sa fo jam që të përmeni tonë ditën, që më bo? Ndërë me të përmeni tonë ditën, që më bo? Pse po gënjen? Aj, si zot. Se në ty, qka, të ditën të kom përballë. Qka? Të ditën të kom përballë. Ja, gabim e ke, nuk më sheh sa duhet. Sheh tonin ma shumë. Ti be di që e ki loj, po s'kom e ta qitë mirë që ke loj. Jo? Toni ti, Toni ti, Toni ti. Toni unë, Toni unë, pse Po dhe që për përmenon stop Tonin edhe vetën. Jo, se përmena? Dyshe. Në atë aspekt. Më thash që shkoni mirë, kur gjo më shumë. S'kom thënë gjë të keqe. Ti ke thënë që është me i bukuri i shtëpisë, aja largu prej bias, ju jeni afru, kur gjo më shumë. Më thash ma simpatiku jetë. Unë e kam thënë shkoni mirë, kur gjo më shumë. Ma i bukuri aj. Unë e kam thënë që shkoni mirë, kur gjo më shumë. Faleminderit. A kam thënë që jeni çift. Edhe ti me Elionën. Unë s'kam kur gjo me Elionën, mas pari. Ti ja? Jo. Ti që janë gjetë për kraj edhe jeni në parti bashka? Kujt? Elionës. Elionës, unë i kam gjetë, qka i kam gjetë, që të më thonë? Ja, keni gjetë për. Keni hecë. Bashkë keni hinë parti. Parti që e patëm. Festa e 20 nëntorit? Po. Jo dy të bashkë si çiftin, atë. Po, që i të thonë mëre? Unë e kitë senet i analizoj, kitë. Jo, që i analizoj, po që në i rashtë, s'të kom analizu, se ty besë më karon me, veç. Karon me. Okej. A të karon me, a s'të karon me? Pse më qesh? Se ta di loja. Qa lojë? Veshina të e luj ditë. Ty besi të ditë lojën. Se rrisë të damari, po. Ha? Damari se që mi kanë për që ata? Po, nervat. E pse po... Po dhe flokt. E pse po këcen kaq shumë kështu me nervat? Pse po bash me kaq shumë me nerva? Me mu? Pse po bona? Se ma herët në gaming. Shpartallo! Heq mo! Se ani se me kesh. Qërë, plasë për inatit, plasë për inatit, ti se pa ishe vetën. Jo, pa është e vërtet. Plus para Elionës. Wow. E qka para Elionës? Vla, këtë dina që Eliona, këtë full me mu, e kish me mu, e krejte, nuk është që i ke keqe, ti për që i ke mirë, ja jap dorën për Po, këtë sen, edhe për që ata, jam distancu se as nuk du mu kap me to, as nuk du për as një debat, e di që kom gabu me to edhe nuk kom qef, edhe me mlëndu ajo mu nuk i kapna, se qa si person jam. Okej, pse me shkurtën flet? Se unë jam shumë, unë jam shumë e paqës, la, nuk qëtu po dal pak për vetës, unë jashtë jam këtë tjetër tip. Ti jashtë me më taku mu ti së mnje. A s'du me të njoft. Okej, okej. E kam marrë kështu këtë vendim, s'du ma. It's okay, ti e ki marrë këtë vendim, po donë me të kap prajme prap, po mu as unë s'po du me të njoft pra, jashtë. Që me të bo? A ba me ta bëj pyetje. Ti a pishe që i thu do fjalë pa lidhje. Jo se i thu do, a pishe kush pjani si pari, jena tu fol normal. Normal jena tu fol mëre? Po, veç a i tu e pa vetën, ti it's okay nëse s'don me m'njoft jashtë, po mos. Hajde, veç ta zë. Mos e thuj në kamera, apo kupton se jo, se qitash mu, këtë familja jam të më pa. Mos fol pa lidhje. A, beson që- Please, mos fol pa lidhje. Okej, hajde, okej, mos e merr për keq. Se nuk jam qikë që s'kam familje ose që s'm përcjellin ose Pa, se di una. Llogariti pak fjalë. Unë nëse jam provokative kështu ose nëse naj sen, unë e kam, mu kitë qëto tesha, që i veshi, mu kitë në nemi ka paketu. Se mu momentin që familja ma lejon, se një qëfar qike ka, është it's okay për mu. Unë aty Okej, po, të bëj pyetje. unë aty edhe ju kom premtu që sa s'kom me bo mrena as lidhje A as mendon që sen. s'kam, nuk të vlerësoj ty si një? Po bes, po ju nuk mundesh me vlerësu pa mjoft. Nuk mundesh. E i sigurt. Besom. E i sigurt. Se më paraqit jam tjetër person. Në s'kam- shpirt, në zemër jam tjetër Po person. s'kam gjyku në paraqitje. Hm? Po s'kam gjyku. A kam gjyku në ty? E ku po mundesh me vrej që ku po më lexon? Që je vajzë e mira? Po. Nuk ma do shumë ku. Hm? Më kam kuptu direkt. Qysh se të kam thonë je të bo gabim me Ljonën, për shembull. E ti vetë, para se me dal prami, më ke thonë këtë drejtë, edhe kam reflektu edhe s'du me kanë ashtu më. Po, edhe kam reflektu. Na, edhe kena fol. Po. E, atë Po e tash. pse pilshon që ato fjalë pa lidhje? Sa të Se mu që aty më rrë mendja, se që e ko me dalë në prime. Stel prime. Ko me dalë. Me qka don lidha, më bani dalin prime, prime. Okej, a bëm ta bëj pyetje unë ty? Sinqerisht, sipas teje, unë e luj me ty për me dalë në prime apo dalë në prime me njerëz tjerë? No. Unë prime çdo javë jam ty dalë me tjerë njerëz. Nëse ke vërtet, nëse e këshyr pak lojën. Që ke dalë besot në prime, që ke full pak, njejt kena dalë, edhe unë e njejt që kom full. Nuk është puna aty. E qka? Thënë nuk je të kuptu. Nëse këtë nuk këtë pjesë nuk mund të flas. Cilën pjesë? Ama Cilën pjesë? vetëm po të kallzoj që të botet që Cilën fillojnë. pjesë? Nuk mundesh me ma tregu. Jo, s'pan, po s'mund të them gjithçka, po debatet që ndodhin, Po, dikush e nez. po. Këshyri kush i nez debatet. S'po them që jam unë, po në përgjithësi për me analizu lojën, se nuk Ti është pse pi thu që ato fjalë para kamerave? Cilat fjalë? Kërkë falje. cilat fjalë. Po, Unë kërkoj që falje, cilat fjalë unë kërkoj falje. Po, që qëta shembull që unë me më qitë poshtë, as nuk du me të njoft. Po baj lojna, po unë e di që kam e kanë shok me ty jashtë. Qysh? Po jo, Shokën po më intereson ajo pjesë, veç Okej, më fal, po dhe, mos mu që qëto detajet e vogla, po, më shtirë mu largu për teje, edhe pse s'kom qef me t'u largu, po e di. as si shok, Klode, As si çka, Klode, as si shok, as si shok, Klode, si shok. Po tha as si shok, as... Ale, okej. Nuk kom shiti. qef me t'u largu. A të rshiti? Po, A ba me, pse qesh, pse shkon në pension? o zat, një mamë, ngam. As Kështu nuk që e përballu? s'kom qef me t'u largu. Do më na Po ti nëse vetë se mi lëshon qëtu fjallë, non stop. Puf, a, a fole te, a, që? Atër, mu qëtu sene pak ka shumë largojnë. Se unë jam person i ndishëm ekstrem. Hajde qëto. No, no, Hajde. no, no, jam të fol me ty s'du që tjetë e këto. Lutem. Nëse kur të largohet, të lutem, s'kam qef me një. Hajton, po gjelozana? Fiks, bravo. Se Që? di unë ti e din. Jo, na jena shokë e din. Qysh po çka loja ton? Ah. Edhe, do më thonë, ti të mi lëshu që ato fjallë. A, a ik, a fole te, a, a nej, a knej, a u bane ti me folë shikiti këtu peden, çdo ditë, çdo, si ti qili, si ti marrësh një fjallë. A, u qove ti, a qa po di unë? Mu qëto sene, më largojnë. Edhe? Po s'kom qef me t'u largu, po okej, nëse ti largohu. vetë se vazhdon, Po. po okej, unë largona, se kam Çka problem, ban? Klodi. Unë largona, se kam E del kundër problem. meje. Ha? Pej shok, bën S'dal armiq. kundër teje, s'mirna me ty. S'mirë, se nuk kam shef. Ha? Nuk kam shef më këtu. Amre? Qa i shikon të Qa? ke ke. Qa? Dreq, anin hymje që mu ke prezentu, këtë tjetër, atë që shtë kum po, Ti tha sot që si ke kushtu vëmendje. Besam, kështu po foli, pa mendje madhësi, se unë ja them njerit direkt. Dhe në ditën e dytë, tretë, se kum ditë as që je mrena. Bile kur e ke bo atë prenkun që ke ik, kum thonë adin, kush o Klodi ose... E tash njerëz thonë kush është Benita. Pra më no, që është në pensionet. E pse më nësh me ma bo bajat, po foli për një me, se s'kina nejt bashk, nuk na ka ra me ndejt bashk. Po allo kam thonë kush është Benita. Ani te okej. S'ka problem për mu. S'ka, eh? S'të intereson. Okej, Se e di që më njohin njerëzit këto. Okej, në rregull. Mendimi jot. A ke gja tjetër me thonë? Qysh? A ke gja tjetër me thonë? Po pës, Ha? se ti për shpesh ke përmen emrin tem, Kur e kom përmen? të 2-3 ditë të fundit. Qa? 2-3 ditë të fundit, te për e ke përmen. A s'pona? Jo, veç po të pës. A e kom ndalu me? A ke në gja me thonë? A e kom ndalu me? Se unë të paktën ta përmeni fytyrë. Kujdes mikrofonin. Paktën unë ta përmeni fytyrë. Loje keni jo dy veç hajtë. Alla hil, loj unë me ty, loja unë me atë. A ti në analizë je shumë e Që? fortë. Që? Që di që s'dole Qysh preferuar atë, dhezës? seriozisht. Zt, zt. E pse po dhezësh? Ma se jam i prekun. A? Jam i prekun, më ka bezdis. Ti fol. Le ti, se ai i kanë ardhë ato të vetat bëla. Ka nevojë me reflektu. I bën mirë. Apo më përgjigjesh ajo? Qka? Qa? Fal, se kështë Londra me mena. Mirë, pse ke nejtë të përmend emrin tem 2-3 ditë të fundit? Po të pës, veç po të pës. As nuk jam të aludu Po, kur ti më ke përmena. Po, unë të kam përmendur si ti mas shpinet. Mas shpine? Po, mas shpinet. Për të mirë është, a? Besom që për të mirë. Edhe në dhomë trofime më ka pyet për ty. E di. Më merr menja, Ku beden? më merr menja. Ku? Ha? Ku de? Edhe çka ke thënë? A të kam pyet ndonjë sana? Jo, mu jo. Asgjë. Ty be. E pse mu po më pyesin? E din ti. S'është puna jemja. Ase jam jo, vallai, veç po më pyesin. Nështë të kanë po. Benita, kujdes mikrofonin. Nështë të kanë po atë të diçka. Çka kam patë unë? Se di. Nuk më kem, se e kam mene këtë leka. Kam mene se më janë ngushtë. Edhe ti ke përmena. Po të kam përmend në sy. Në sy? Me tot? Benita. Ku more? Benita. Qa tash s'kemi pa masë, qa? Ky, s'kam nevojë në. Du me, okej, qa, prej nesër s'përmeni hiç ma. Çka nesër a bet keni me nejt bashk. Ai gore po bëna? E, ti. Jo se tash ai ban aleanca të reja sa bëj preferume. Thash thot Klodi, tu, Klodi s'më duhet ma. Se dhe ne që Tha. ka preferumi për 2 orë televotim. Sa është javë? S'ban më bazu të 2 orë. Një jo, s'ban. E loja s'fitohet veç me hajgare. Lojën duhet me e lujt. Unë kom menu që ti Qa? ki me dalë. E di. Pa i gore e kam. Edhe unë. Për i me e kje? Po. Për i me e kom prit Klodi. Unë e kam ditë ose ajo ose unë. E për nominime kom menu që kom e kanë edhe unë. Edhe unë kam menu. A ku ku o zot na ruj, idiot. Po ashtu. A më shko nisë me thonë ka thonë Klodi për ty idiot se. Qa se jam unë? Qa se jam unë? Qysh ti je? Jo, veç po të pës. Qysh ti je? Po të Ti je i që shten si në klip që dole. E ksh, Qka dul bre diçka, që kështë i xixa. Unë gjithmonë kam shtitë. Fal bre kiqe. Gjithmonë kam shtitë. Ja keni stjal, ba. Po dole. Pse pe ngjynë? Bëll mirë Albës ja balova sot. Se ka prit. Mos e intereson, unë vetëm po them çka për shembull Alba Labi. Qa Alba? Alba Labinoti. A u kapin? E qa për të me thonë? S'ka vëzaj. Është do të me këshyr lojën. Mirë. Imt. Jo me nej atje natë me shkurtën tu, sa shi them. Se ta garantoj s'duhet kur gjajo. Ty. Nuk jam të naj me Kam shkurtën, thonë, unë. edhe qysh Unë ditën me e tretë. kondo që rri këto, rri. Unë të kam thënë ditën e katërt. Ti je vajzë e mirë, ke potencialet tana. S'po kuptoj pse nuk po ekspozohesh më shumë. Po ta kam thënë 2-3 herë. Po në qëfar, hajde që jep ma një këshill, shembull, që si, Debat, si debat. Klodi. Mirë, a më ke pa mu?